në radio. Gjithmonë një ide e mirë. Dhe është momenti miq t'ju prezantoj me të ftuarin tjetër që ka zënë vend në studio dhe do të flasim në fakt për një festival që sot do të tund Tiranën, kryeqytetin, madje sheshin Italia, bukur, dhe do të jemi pikërisht me Shqip Hop Festival që vjen edicionin e tij të dytë dhe jam në studio me promotorin e kulturës hip hop dhe organizatorin e festivalit me Gerhard Vizin. Ger, mirësemerte. Po drejtohem Ger, se emrin pak gjatë Gerhard. Patjetër. Shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit. Faleminderit. Ger, unë të prezantova edhe si organizator i festivalit, por edhe si promotori i kulturës hip hop dhe do doja ta nisja nga kjo e dyta para se të shkojmë tek festivali, lidhjen që ke ti me hip hopin, me këtë zhanër kaq i veçantë, duhet ta themi këtë. Patjetër. Atëherë neve që në Vegjilit paktën besoj që nga mesi 90-tave hip hopi depërtoi edhe në Shqipëri me California Love apo me këngë si I Got The Power që ishin një mix po themi popit me zhanra të tjerë. Dhe kështu në vazhdim, kështu që ka qenë gjithmonë i popi ka qenë pjesë e përditshmërisë së jetës tonë, gjithashtu edhe nëpër festat, atëherë që se mani me Disco San Paolo, edhe që nga festat që do të bëvë çfarë kujtove. 2014, kërcenin para pasqyrës, domethënë në vazhdim diku nga po themi nga adoleshenca kur rritet edhe pak vetëdijsimi i njeriu, le të themi. Se fal 12 me 4 flasim për ditën. Për ditën, 12 mbaronte si edhe parti i ditës 12. Para pasqyrës 2 me 6 dhe 4 me 8 dukesh se kështu si upgrade. Sigur kishe shkuar në fazë tjetër, në nivel tjetër, po. Dhe po themi kur në adoleshencë ku ndodhe një rritje e vetëdijsimit që në njerëzore, siç ndodhi edhe mua, gjeta veten shumë të përfaqësuar nga tekstet e kulturës hip-hop. Po. Dhe kjo më bëri që të thellojmë edhe më tej historikun, zhvillimin, impaktin e kësaj kulture dhe rrjedhimisht me kalimin e kohës isha një fan që doja që kjo kulturë përfaqësohej dhe promovohej siç duhet. Por, domethënë nuk e shifja këtë gjë të ndodhte dhe në një moment vendosa që të hyja vetë dhe ta bëja këtë gjë. Nuk është fare etike, Ger, që të shovësh telefonin e tjetrit, po unë po shoh që është një numër po pa emër e paske, kështu që glon telefonin sot sepse është festivali, ha. Kush e di sa të marrin, jo bileta, jo bileta organizator për këto artistët që do të jetë po mirë, flasim çik më vonë për ato. Ndërkohë, kur flasim për muzikën hip hop, më thuaj një këngë, ti përmendet disa titull, po më thuaj një këngë që të ka shënuar Ger edhe që sa herë kujton thua e çar kosh, për shembull ose ai lidh me një moment caktuar. Ka një këngë? Super kurioz tani, me që përmendë I Got The Power apo dhe atëherë po themi kujtimi, po flas për kujtimin tim të parë mbase është California Love, edhe kam përmendur edhe diku tjetër që ka qenë periudha që edhe IMM ka bënte disa kështu ushtrime aerobike, pra kurse aerobie dhe ishin këto këngë, domethënë që vendoseshin bashkë me Baçi Baçin apo me këngë të tjera dhe kjo që domethënë tingëllonte ndryshe pra nga ato hitet e kohës. Aha. California Love dhe ajo është kujtimi i parë që më ka ngulitur. Pastaj nëse do flasim për këngë, një këngë specifike, do ishte Nas I Give You Power, domethënë që aty tregon I Give You Power, okay. I Give You Power që është shumë këngë e thellë dhe shumë metaforike. Pastaj mund të përmend pafund siç është Jay-Z Feeling It apo Ignorant Shit. Ka Eminemi, tani ka një gjë, më pëlqeu shumë kur përmendte një çast për këngët që kanë mesazhe, pra aty nuk ka thjesht një tekst të dua më do, të lash më le. Aty ka histori jete brenda një këngë. Kjo është e veçantë e kulturës hip hop, ndryshe nga zhanrat e tjerë, sepse hip hopi nuk përfaqësohet nga një tingull si zhanrat e tjerë, por përfaqësohet nga lirika. Pa. Pra tingulli i hip hopit është, domethënë hip hopi merr tingujt vjetër, muzikë vjetër dhe përpunon dhe risjell, pra që quhet ndryshe pra kampionimi apo samplimi i këngëve. Dhe prandaj domethënë hip hopi është rritur dhe është këto mallësi sot me që është kultura më e konsumuar globalisht rrethimisht në Shqipëri, sepse e ka theksin te lirika. Dhe domethënë shumë njerëz ndjehen përfaqësuar dhe është në një farë mënyrë edhe evolucioni i poezisë. Pra sot domethënë më përpara ti e lexoje një poezi, sot ti ke mundësi ta dëgjosh, po themi edhe me një background instrumental dhe është një histori si për shembull dikur lexoje libra, sot ti dëgjon audiobooks, po, pra në një farë mënyrë. Po hip hopi që bëhet sot?
Atëherë hip-hopi mendoj se shpesh herë stigmatizohet. Mendoj që hip-hopi sot është në një pozicion shumë të mirë kulturalisht, sepse shive çfarë ndodh. Domethënë që ti je zhanri, gjithmonë kush ka qenë zhanri dominues, po themi botërisht, është sepse ke arritur në një farë mënyrë ti je edhe pop music. Dhe dihet që pop music, pra muzika pop, që edhe hip-hopi sot është, është një muzikë që dëgohet pra pjesa më e madhe konsumatorit është janë adoleshentët. Okay. Dhe prandaj ngjit më shumë po themi kjo pjesa që puritanët e hip-hopit nuk e pëlqejnë, pasi thonë ne duam Nas, Jay-Z, Eminem, po. Por normalisht duke qenë se është kaq e madhe, është kaq diverse, ka kaq shumë subkultura brenda saj. Okay. Dhe prandaj për shkakun ngjit më kollaj po themi vaniteti apo hiperseksualizmi, po. Por edhe hip-hopi me mesazh është aty dhe është shumë mirë, është një gjendje shumë të mirë. Thjesht sot hip-hopi është shumë herë më i madh se vitet 90. Këtë duhet të kuptojmë, ta vëmë pak perspektivë. Tani, Flori, jepi pak play kësaj këngë tani nga California Love, te kjo që do të transmetojmë tani për shumë, dëgjojnë qikë në kufje. Nicki Minaj. Të regoj që, është mirë, okej, okay, me do se do e paraqykoje. Jo, nuk paraqykoje asë një artist. Okej, okay. Flori, e heqim se në e kap copyright i pasen YouTube, po. Dhe me thënë, Nicki Minaj, letë themi, ka për një periud caktuar kohë, ka qenë një përfaqësuese shumë e mirë e femrës në hip hop. Pra, patjetër mund të zbiet dakord me hiperseksualizmin po. Personalisht, por ajo si MC është shumë aftë, si këngëtare është shumë aftë dhe domethënë ajo nëse po themi na dëgjojnë dhe puritanët e hip hopit, ajo ka marrë dhe bekimin nga ai që quhet si udhëzi shpirtëror i kulturës KRS-One, e ka rënë nga Jamaica kur i duhet për shkakun që të futet në një këngë që realisht trepoj. Pra, nëse na dëgjojnë puritanët, po them prap, në 2010-ën Nicki Minaj është cilësuar si shkruajtja e strofës më të mirë të vitit, që është dhe është në një këngë që mbahet albumi Kanye West My Beautiful Dark Twisted Fantasy, dhe është kënga që është Kanye West, Jay-Z, Rick Ross, është dhe Nicki Minaj. Pra ka patur gjithë atë konkurrencë dhe prapë domethënë është pallur si strofa e vitit, kënga Monster. Pra e saj kur i duhet që të futet ajo, po themi te esenca, po, por në herë. Tek naçin çik puritanë, po nga ana tjetër bëhet edhe pa komerc, është. Po, patjetër, siç thashë, është bërë shumë kulturë madhe, pra ne po, kemi edhe artista në Shqipëri, për shembull, që mund të bëjë paralelizëm, siç kemi Larnin ton Ledrin, që për shembull Ledri vjen nga një rënj hip-hopi, mm-hmm. por sot ajo ishin superstar muzikor, pra është përtej i petkut të një artisti rapi. Dhe po ta shohësh për shembull dhe festivalet muzikore që janë, po themi, të përgjithshme, prap headlinerat i kanë artista hip-hopi, qoftë për shembull vjet Sunny Hilli, ishte MC Kresha, Lyrical Sun, Ledri, Stormzy, Action Bronson, kështu që domethën është o Ger, po ti qen ke enciklopedi për hip-hopin më. Po pse ke prit kaq shumë për cilë Hip Hop Festival? Se është edicioni i dytë. Edicioni i dytë. Pse ke prit kaq gjatë? Un kam rreth, po themi 5-6 vjet që jam aktiv në promovimin e kulturës në po. Dimensione të ndryshme dhe pritem sa u poqim pa kushtet, pasi po. Me thënë drejtën, nga ana institucionale jemi shumë i njohës Bashkisë së Ministrisë së Kulturës që na mbështesin. Po edhe disa bizneseve që mund i përmendim për shkak të publicitetit, por realisht mendoj dhe mund shpresoj të jetë si apel ky që duhet të ketë më shumë mbështetje për këtë kulturë, pasi është një event që ndodh në vit për këtë kulturë që është më e konsumuar. Pra domethënë thjesht mendoj që shumë korporata apo kompani stigmatizojnë sepse thash dhuna, hiperseksualizmi, vaniteti ngjisin më kollaj, por duhet marrim parasysh që kur ti mbështet një aktivitet rock, mos ta harrojmë kush e nxori frazën sex, drugs and rock and roll. Po, po, domethën po. Pra, domethën ka patur dhe aty indicia apo gjenerim dhunë edhe nga ajo kulturë. Pra janë domethën kur gjithmonë kulturat e reja janë 360 gradë. Kështu që domethën është kollaj ngjisin këto pjesët negative, por ka edhe një anë shumë pozitive dhe një artist që me vërtet mundohen të influencojnë dhe të përçojnë diçka. Drejt. Është paraqitur shumë, po sa mirë që kanë mbështetje dhe sa mirë që ka festivale të tilla që e sillin në vëmendje. Mbrim në edicionin e dytë. Gjeri, çfarë do të sjell ky edicion? Flasim pak për artistët që do të jenë pranishëm. Patjetër me kënaqësi shumë të madhe kemi headlinerin Ledri Vulën, i cili promovon albumin e tij të ri sa po publikuar, një Goat për ty, dhe publikoi ekskluzivisht për Hip Hop Fest në Tiranë. Fantastike. Kështu që edhe përveç se një Goat për ty, gjithë seti i Ledrit do jetë i përqendruar në këngë që janë rënj hip hopi, pra po e heq atë petkun, po themi të
superstare sot dhe po vjen në rëj në gjenez, që që është një set shumë interesant dhe që shumë fanca të ti nuk kanë arritur ta shohin në, në këtë dritë, le të themi, që kjo është e veçanta, kemi grupin Enar nga Kosova, që përkon dhe me 20 vjetorin e albumit tyre e Gjeli, që është, them, gjithmonë Magnum Opus i kulturës në Shqip Hop. Pra kemi më pas kemi Elain, i cili është artist i ri që i cili po është shumë i nxehtë. Nuk e njihesh shumë Elaj, është i Shqipërisë apo i Kosovës? Atëherë më origjinë është nga Mitrovica, por i vitur jeton në Suedi, dhe është bashkëpunëtor me Noizin, por ka ngjitur një stil dhe një rrymë shumë të veçantë, domethënë ai bën produksionet vet, mix master të gjitha, është artisti më i nxehtë i momentit nga të rinjt. Pastaj kemi Westside Family. Do më thënë kemi pastaj një rikthimin në skenë të Tu Farm, do më thënë në 20 vitesh me produksionet legendare të Gjent Lakos. Kështu që pastaj kemi Doza MC, kemi The Mapno, kemi artistat të rinj lokal si që janë Qeta, Kido, Marko, Gesrabo. Dhe kjo duhet ta theksoja që ky festival është dhe një si urë breznore që t'i japi mundësi dhe artistave të rinj të ndajnë skenën me emra të afirmuar, siç thash, Ledri, Enar, Elaj, Westside Family etj etj. Kur nis gjithçka sot, Gerin, çfarë ore? Atëherë në orën 12 deri në 4, po themi është muzik backgroundi, ka dhe kështu performanca grafiti, ndërkohë që në orën 4 hapen dyert zyrtarisht dhe rreth orës 5:00 ca nisin performancat live deri në Se zihet kur mbaron apo deri mesnat është leja. Deri mesnat po. Deri atëherë është leja. Tash se dim varet, po nuk na ankuan komshin, mund vazhdojmë një çik më tepër. Si thon përgjithsisht për rrugën, nisja dihet, kthimi s'dihet, kështu që derisa zjat nuk e dim. Sa i takon biletave ata që duan edhe na dëgjojnë tani, s'ka më shans apo? Jo, kanë mbetur edhe disa. Shumë pak, okay. Me fel aktualisht mund të gjejnë vetëm tek dera, pra domethënë pikat e shitjes fizike janë mbytur, gjithashtu edhe në online, në Go Wild. Kështu që kanë mbetur edhe një numër biletash, jo shumë, kështu që të nxitojnë kush të nxitojnë sepse edhe të shmangin dhe radhët në hyrje. Ndërkohë flasim pak për lokacionin. Që pse e ke zgjedhur pikërisht atë vend që u duk special? Atëherë ideja është Sheshi Italia është një lokacion shumë strategjik dhe interesant njëkohësisht, okay. Sepse domethënë ato kolonat japin një ekstra ndikim dhe skenografisë dhe organizimit. Kështu që është dhe hapësira e mjaftueshme pasi ky event është një event masiv. Kështu që domethënë na duhet një hapësirë përshtatshme, kështu që Sheshi Italia na i plotësoi gjitha, po themi, ato kërkesat dhe nevojat tona. Fantastike, kemi menduar për ne që ta kemi çik afër këtu. Po ndërkohë sa e vështirë, po flasim për atë pjesën brapa, Giri. Sa e vështirë është ta organizosh? Sigurisht që hera e dytë mësonte nga hera e parë dhe gjërat bëhen më mirë. Po përmendë pak më herët me drejtë edhe një lloj paragjykimi që ka për kulturën hip-hop edhe mbështetja sikur është pak më e vogël. Sa të vështirë ke patur? Shumë, me të drejtën. Por me ngull, me pasion, ishte me një nga sponsorat cilët nuk arritëm sa radhe të ishim pjesë, por ishte interesant dhe që më paragjykuan në fillim dhe që nuk e kemi kështu prioritet të kulturën, më the thash, dhe themi e majtë rreth 2 minuta në telefon në zorë duke shpjeguar këto anë, sepse hip-hopi aktualisht dhe po institucionalizohet si kulturë, pra në Amerikë për shumull ke ndërtohet muzeu i kulturës hip-hop bashkia në New York ka akorduar 5 milionë dollar për këtë gjë. Njëkohësisht ky është dhe viti jubilari 50 vjetor i kulturës, domethënë ka që nga 73-shi dhe deri sot. Kështu që ka edhe shumë festime të tjera. Libraria e Kongresit Amerikan ka hapur një fond për 200 albumesh që po koleksionon 200 albume të kulturës hip-hop për këto 50 vjet dhe këto pasi të përzgjidhen, po themi, do kalojnë edhe një lup studimore për të parë dhe impaktin e se si e ka formuar kulturën urbane Amerikën dhe përgjithsisht dhe gjithë globin kjo kulturë. Por kështu që vështirësitë janë gjithmonë, por këmbgulja jote është e madhe. Edhe ishte se u zgjata, po ky me këtë sponsorin që po flisja, si më thën, më thot mbas 2 minuta ishin mbas 2 minuta pastaj ma mbyll telefonin, si më thën, tha më pafshim kështu dhe më merr telefon mbrapa pasi e kapi, po them një lloj bredje ndërgjegje dhe mbla takim, domethënë, dhe pas takimit, domethënë kemi lënë të hapur mundësi për bashkëpunim në eventet e të ardhmes. Dhe kur thua eventet e të ardhmes e synon traditë Shqip-Hop Festivalin apo jo? Po, patjetër. Ne tamam, duke qenë se kemi pasur dhe feedback të mirë nga e para, ne synojmë mbase që ta çojmë edhe në dy organizimin vit.
Do me thënë kulturës hip-hop mbasë mund jetë me emër tjetër tjetra, por që do me thënë jemi këto ure, sepse shofim për shumë duke qënë se është kulturë super e konsumuar, në shofim kulturët tjera që janë po themi më periferike ose më nish dhe kanë më shumë evente të tila në vit. Mm-hmm. Që kjo që konsumohet nga të gjithë do me thënë është vetëm një, kështu që besoj që hapësirë ka për të bërë dhe më shumë. Tani, krahasuam pak më herët ose në përgjithësi nëse krahasojmë hip-hopin dje dhe sot, po them Tupac edhe Nicki Minaj, tani bëjmë një lloj krahasimi tjetër, sepse jemi pothuajse në fund, po këtë doja patjetër ta bëja si pyetje. Hip-hopi më mirë në Shqipëri apo në Kosovë? Ku ka më shumë talent, ku ka më shumë risi? Shqipë më mendoj që si çdo gjë shkon me cikle, për ne e quajmë hip-hop, domethënë sepse është dhe kultura hip-hop në shqiptari, pra po i marr gjitha të tona të kufirit, Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, ka bërë më shumë përparim për bashkimin tonë mbase dhe se sa shumë nisma institucionale. Qartë. Domethënë dhe doja të thoja këtë për shkak që në fillim viteve 2000 topi ishte nga ana jon në fushës, pra po them nga ana këtë e kufirit. Dhe po ta mbani mend fillim 2000-shit kur bënin hip hop në Kosovë, bënin me gjuhën letrare shqipe. Domethënë që se i mbani mend dhe kjo pak a shumë ndryshoi kur Enar nxorën albumin e Gjeli. Po. Dhe po ta shohësh tani ka ardhur momenti, është një kohë që po shohim artista nga Tirana që bëjnë muzikë me llafe me gjuhën e Kosovës. Pra, por shoh që domethënë ka nga të dy anët e kufirit një uri nga talentet e reja, sepse duhet të theksojmë edhe këtë që ka dhe disa mungesa infrastrukturore. Okay. Që pengojnë zhvillimin e talenteve të reja pasi hip-hopi në Shqipëri performohet vetëm nëpër klube. Dhe nuk ka shumë qendra performuese, po themi që të shtrira dhe në qytete të tjera që kjo kulturë të performohet, pasi kjo ku ke një mesazh, ke diçka për të përcjell, nuk e bën dot në klub. Edhe unë vet kur jam në klub, shkoj për arsye të tjera. Pa. Nuk kam shkuar të dëgjoj mesazh social apo një dramë apo një gjë personale. Dhe që kështu domethënë kjo është një nga luftat e mia të tjera, domethënë për ta zhvilluar domethënë për ta bërë çik më të qëndruesh me një karrierë artistike. Un thash pyetje fundi, po kam edhe një ngacmim tjetër, meqense përmendëm prap Nicki Minaj, po vajzat janë përfaqësuara në hip-hop në kuptimin interpretuese. Mendoj që jo, jemi shumë dobët me vajzat që bëjnë hip-hop, mund të kemi superstare, por domethënë që ta përfaqësoj tamam një vajzë të thjesht mesatare, sepse dakord këto karakterin e divës e super seksit e super po themi e super femrës që i sjell gjithë djem vërdall është, por nuk mendoj që janë gjitha vajzat ashtu, domethënë si djem dhe vajzat kanë shumë po themi në një farë mënyrë non kultura apo karaktere të ndryshme, dhe mendoj që këtu duhet bërë çik më shumë punë, pra domethënë duhet ketë më shumë përfaqësi për vajza, sepse kjo kulturë është krijuar dhe shembull për rinin, edhe normalisht në këtë, duke thënë këtë, duhet të ketë edhe më shumë ngjyra që dhe secila vajzë të gjej veten dhe mos të detyrohet të ndjek vetëm një shembull që pasë nuk përfaqësohet nga. Po është bër, ka patur përpjekje për të bërë hip hop. Kujtoj para shumë vitesh ka qenë Crazy Girl, por ka qenë edhe një e Kosovës Gjira, ka bërë shumë pak ajo, okay. Dhe pastaj ka qenë Çika patjetër, MC Mimo pak, domethënë që kanë padur, por në afat gjatë fatkeqësisht nuk kanë. Krizë grad nga BS. S'është në Shqipëri se do ishte në festival me siguri. Me sa di unë, domethënë tashmë jeton jashtë Shqipërisë dhe po themi edhe muzikën fare. Po, sepse është bërë dhe nën me familje, okay. Me kështu, kështu që domethënë besoj se sidomos mentaliteti shqiptar, ti je nën edhe bësh edhe hip hop pastaj. Po. Në mentalitetin tonë. Pastaj ka patur pak domethënë po themi hip hop çunak, edhe si vajzë ishte pak si vajzë e hedhur dhe mendoj që me kalimin e kohës dhe kur bëhesh me fëmijë dhe me familje, qetësohet pak karakteri dhe domethënë, kështu që bëhet më orientuar ndaj familjes. Unë shpresoj që gjithçka të shkojë mirë sot, Gerd, jam i sigurt, edhe do të jetë një atmosferë elektrizuese, sepse hip-hopi edhe më indiferentin e bën që të përfshihet, është e pashmangshme. Edhe unë besoj këtë. Shumë faleminderit për ftesën. Suksese dhe dalçi sa më mirë, edhe të mos presim sezonin e tretë ose po, sezonin e tretë apo festivalin e tretë shumë gjatë, po të vish shpejt edhe kjo ideja që ke për ta bërë dy herë në vit. Bëj sa më shpejt. Shpresoj edhe unë. Faleminderit për. Shpresoj të shkojmë, ja, Flori
sugjeron ande njërë në Kosovë dhe njërë në Shqipëri. Edhe për Prishtinën po punojmë, dhe më thënë jemi në ujra po e nxim, po më thënë po e zjejmë, kështu që shohim inshallah dalim vetë mirë. Suksese, suksese Ger, edhe ndërkohë përgatituni që të shihoni një fest shumë shumë të bukur, por nga ana tjetër edhe të merrni bileta nëse ende s'e keni bërë gjë të tillë. Rikthehemi pas pak.